flashing tane, aşk hiç ucu flashing tane. Look, in Kurdina, equal to his boxer, check. Nga Madhe Pulku për gjithot kër luftë e forta dhe mjetë Ravina Krasniqi boksit Kosovarë në rolën kampionit e Europës për WBO për gjithat e potrore boksit dhe sfidantit për francese Hakim Zulika ndeshe vështirë për Krasniqi për di. Nisë vazhdimisht i goti nga gojë për i shtajtë këtë të kërë e distancët e duru. Pa dyshim që fitoren e Haxhi Krasniqit e kemi prit me plot emocione, duke i besuar në përgatitjen e tij psiqike edhe fizike. I urojmë suksese dhe shpejt këtë djalosh do ta shohim kampion bote. Natyrisht jemi shumë gëzuar për fitoren e Haxhis, edhe pse e pat një ndeshje shumë vështirë. Megjithatë, i urojmë atin edhe krejt unikit edhe gjithë shqiptarëve kudo që janë fitoren e tij. Faleminderit. S'kem shkam në folë për Haxhin. Këtë fitore e ka prit kretë uniki, e ka tregu vetën si unikas, urime Haxhis edhe kretë unikasve. Faleminderit. Mas parë ju përshëndes juve si televizion, kini qenë edhe herën e parë kërë ka marë titullin e Evropës. Haxhia është një unikas i vërtet i cili ka pioj të burimit, Gjeravic, ku bëron ljumë jerenik. Urime unikut, urime në barë kombi shqiptar, ku do që ka shqiptar, edhe në diaspor, edhe në gjithë botën. Urime, Haxhia është numër 1.